Jemi akoma me investimet e viteve 70, po patjetër që krijohen probleme sepse të gjitha shërbimet pothuajse janë bazuar në elektricitet. Kështu që verës është nevoja e kondicionerëve, paktën ditën, se darkëve falë Zotit kemi fresk, por ditën edhe gjitha gjërat tjera. Këtë i kemi me korrent, frigorifera, restorantet, gjanat, edhe pa energji elektrike të qëndrueshme, krijohet një problem i madh për neve si në turizëm, por edhe për komunitetin. Ne shpresë na jepet, por konkretisht nuk ka pasur. Energjia elektrike është problem, rrjeti elektrik, dhe me thënë nga gabina kryesore, që është në Rubik, deri me gabinat që lidhin fshatin. Do të bëhet një linje se zban, sepse atë qënë 70-ën e pa bame, pa në rruni tel. Normale një fshat turistik? Dhe është anormale. Dhe do të bëhet urgjent ndërhyrje. Ka shkputje, sa kanë hikë edhe klienta nga mungesa e dritave. Jena pagues të energjisë elektrike, se vetëm nga ky fshat, nga restorantet mund të paguen 10 milion lek në muaj. Energji elektrike dhe Shërbimi? Nuk bëhet asnjë ndërhyrje. Shërbimi mundohen të elektricistat me bën ndërhyrje, edhe natën shkret janë mundu me bën ndërhyrje, por nuk kanë çfarë bajnë. Sepse ateli shtyll mund të jetë put në 50 vend. A kretë unasa dhe nuk është amortizuar komplet. Pjesa e dritave që ne na mungon shumë, sidomos 6000 voltshi nuk është bërë asnjë lloj investimi, nuk po flasim për pjesën e tjetër të degëzimeve të dritave, por pjesa e më kryesore është pjesa e 6000 voltshit. Ka ndërprerje shpeshherë, sepse është amortizuar komplet 6000 voltshi. Është shumë anormale. Përveç se ne jemi fshat turistik, por edhe çdo lloj fshati tjetër nuk do të jetë tjetër.